Se përëndimi djelin të fatin drenovës. Travecit vreshtat. I vnesht i bastisuf. Legendës. Qëfar pa më kemi alë mulla? Mulla, kumbra, darda, ka që pjeshka. I dha do shtalë banionin pa ta qonë. Si pjepna që qohën, ha? Ka në pjepna mjës. Mashallah. Lojëm, lojëm, lojëm më stakop dilej. Lojëm, ma po puna, i kumë që të lojëm puna lepërve. Po, bre. Lepërët me stavën. Ka rritës mlajt e lahat. A dhe qohën? Po. Den tas më kila bërë. Po, ha? Mjësën. Po dhe këta janë si të nërështë, se ta është ka ndalë loj loj. Ja, përshoj. E që të dhe bolinë, mi ka punë njoni prej Turqijës. Farën prej Turqijës, a? Po, jashtë të kroni. Me bo prova? Me provu që fore. Që dili mirë, tani ja danë, farën. A po vrejta dhe në lozë ma nëjshë? Po në lozë ma nëjshë. Po i paska rezistu ma shumë. Po qëta që kumë dhe... Tu ta paska prejk pak. Po, ta prejk bostra. Bostra. Qëta që kumë dhe dhe tua... Qëta që kumë dhe dhe vonë. A duhet me dhe një muka pak të shumë me të velen më fa fejtë. A ka zonë bukë? Po... Eshtë thotë, ala. Karo shima jetë, eshtë thotë. Qëto sa e kisë tërpik, Arton, këtë tjetërin? Qa është e kisë fillestar? Në motë fërcohet. Në t'i dytë.